Alhamdulillahi Rabbil Alemin, u salatu, u salamu, ala men la, në bje ba'de. Si që një njoftu vlezër, sot do të flasim inshallah për vlerën e diturisë fetare. E thetsojmë fetare sepse diturit janë shumë, ka dhe përmblidhe në grupe, dituri apo shtencat shoqërore, shtencat e gjizakte, e tjerë. Për sot ne dhe qëllimi jonë dhe njohuri tona janë që do të flasim për diturin fetare. Cila është dituria fetare? Lind pyetja. Cila është dituria fetare? Thonë dietarët se dituria fetare, dituria shëriatike, është ajo dituri, është ajo njohuri që Allahu ja zbriti të dërguarit të tij. Ku pjesë përbërëse janë argumentat fetare prej Kur'anit, Sunetit, sqarimet dhe udhëzimi me të cilin erdhi Muhamedi a.s. nga Zoti i tij. Prandaj, sa herë që në Kur'an apo në Sunetin e Profetit a.s. lavdërohet dituria, lavdërohen njerëzit e ditur, duhet të dimë se qëllimi me këtë dituri është dituria fetare. Qëllimi me lavdërimin e diturisë në Kur'an dhe në Sunet është dituria fetare. Dhe lavdërimi të diturve, qëllimi me to janë dietarët në fe, njerëzit e ditur në fe. Kjo për fatin se dituria fetare është dituria kryesore. Pse është dituria kryesore? Pse është dituria më e çmuar, dituria më e vyer? Sepse flet për Allahun. Flet për Islamin, flet për Kur'anin, flet për Sunetin, flet për rregullat e fes, flet për realitetin e dynjas, flet për botën e përtejme, për ahiretin, flet për jetën e varrit, flet për halalin dhe haramin, pra për gjërat për të cilat njerëzit kanë nevojë dhe dobi më shumë se në çdo lloj tjetër të diturisë. E duke qenë se dituria fetare është dituria më e madhe, atëherë dhe njerëzit e ditur duhet të jenë njerëzit më të nderuar, njerëzit e ditur në fe. Njerëzit e ditur në fe, sepse në një shoqëri muslimane, një xhamat musliman, mund të keshë njerëz të ditur në fusha të ndryshme, në mjekësi, në biologji, në matematikë, në inxhinieri, në teknologji, në fe e tjerë. Por njerëzit e nderuar, më të nderuar, duhet të jenë njerëzit që kanë vlerën më të madhe, pasurinë më të madhe, dhe që është dituria fetare. Allahu Azza wa Jalla thot: "Inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama." Vërtet i frikësohen Allahut dietarët. Të gjithë besimtarët i frikësohen Allahut, nuk ka dyshim të. Por frikën më të madhe, frikën më të plot, frikën e vërtet ndaj Allahut, kush e kanë dietarët? Pse dietarët? Për shkak të diturisë që kanë. Pra sa më të madhe ta ketë njeriu besimtari diturinë fetare, aq më tepër dobi i bën atij. Aq më i afërt është ai tek Allahu, aq më i nënshtruar është ai ndaj Allahut. Ne nuk mund ta njohim Allahun pa diturinë fetare. Pra sado që njerëzit të ecin përpara në shtencat e tjera, në zhvillime teknologjike, në njohuritë e tjera që nuk janë fetare e tjera, të çdo lloj fushë qofshin, nuk mund ta njohin Allahun nëpërmjet tyre. Matematicianin më i madh në botë jetë, ekonomisti më i shuar në botë jetë, inxhinieri më i aftë në botë jetë, mjeku më i mirë, filozofi më i madh e tjerë. Pa njohurinë fetare, pa shpalljen hyjnore, nuk e njeh Allahun. Prandaj Allahu Azza wa Jalla thot: "Wa in ihtadaytu fa bima yuha ilayya Rabbi." Ana sun jam yudhzuar, jam yudhzuar për shkak të shpalljes së Zotit tim. Pra, cila është ajo dituri, ajo njohuri që udhëzon njerëzit? Shpallja e Allahut subhanahu wa taala, dituria fetare. Prandaj një nga gabimet që ndodh sot në xhamatet tona është se u jepen vlera, u jepen përparësi në
në bisedat fetare, në trajtimet fetare, në gjykimet fetare, njerëzve që nuk janë kompetent, që nuk kanë kryer studimet përkatëse për fen. Ai mund të jetë pedagog, mund të jetë i shquar në letërsi, mund të jetë i aftë në gjuhësi, në mjekësi, në shkencat të ndryshme. Prandaj xhamati mund të jetë titull shkencor, por kjo nuk është argument, nuk është provë për të dhe dëshmi për të që edhe në fe është i tillë, në diturinë fetare është i tillë. Ndërkohë që hoxha apo dikush tjetër në xhamat nuk i ka titull shkencor të tij, por ka njohuritë fetare. Dhe i dyti është më lart se i pari. Yerfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu ata që besuan rajo i lartëson, ndërsa atyre që u është dhënë dituri i ngrenë në grada edhe më të larta. Prandaj njerëzit, ata besimtar musliman që janë të aftë në fushat e tyre jo fetare, edhe nëse kanë tituj shkencor, edhe nëse flasin bukur e tjerë, kjo nuk i bën ata kompetent dhe as nuk duhet të merren si referencë nga xhamati, apo akoma më keq të predikojnë për fen. Apo të predikojnë për fen, duke mos pasur referencë njohuritë fetare që ju mungojnë dhe as orientimet e hoxhallarëve ose orientimet e një njeriu të ditur në fe. Nëse ndodh diçka e tillë, do të ndodhë ajo që ka paralajmëruar profeti alayhis salatu wassalam, kur Allahu azza wa jalla largon të diturit, mbesin të paditurit dhe njerëzit fillojnë dhe pyesin të paditur dhe çfarë ndodh? Humbin vetët, paditurit kur përgjigjen dhe flasin për fen, humbin edhe të tjerët. Prandaj është fatkeqësi nëse në një xhamat, në një shoqëri ndodhen njerëz që kanë një huri fetare, që janë kompetent të flasin për fen, apo për çështje që nuk i din, lidhen dhe diskutojnë me dietarët, t'i lënë këto dhe të marrin si referenca fetare, apo t'i japin respekt më të madh, nderim më të madh, pozitë më të lartë, dikujt që nuk shquhet për njohuri fetare, nuk ka studiuar fen, por thjesht ka studiuar njohuri të tjera dynjaje. Dynjaje. Dhe Allahu Azza wa Jalla në Kur'an lavdëron njerëzit e ditur. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? A janë të barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë? Cila është përgjigja? Padyshim që janë të barabartë. Po cili është kuptimi me të diturit? Kuptimi kryesor është të diturit e fesë. Sepse dituria fetare, dituria më e lartë, dituria më e madhe. Prandaj ashtu siç Allahu i diferencoi të diturit mbi të paditurit, ata që dinë fen me ata që nuk e dinë, edhe ne si musliman duhet ta bëjmë të diferencim. Duhet i dalluar, duhet i nderuar, duhet i respektuar dhe duhet u dhënë pozitën më të lartë atyre që dinë fe, ndaj atyre që nuk dinë, edhe pse mund të jenë titull shkencor dynjaje. Edhe pse mund të jenë lexuar rafte të tëra me libra, por që nuk kanë lidhje me fen. Janë thjesht libra poetësh, shkrimtarësh, filozofësh, studiuesish të ndryshëm e tjerë, historianësh e tjerë. Janë kompetent në fushën e tyre, dhe të flasin në fushën e tyre. Por ato njohuri që kanë në fushën e tyre, nuk duhet i grënjej dhe t'u jap atyre guximin e dëmshëm që edhe në çështjet e fesë të flasin si të jenë hoxhallar apo si ai që ka studiuar për fen. Elokuenca, oratoria që mund të ketë dikush që nuk ka njohurinë e fesë dhe flet për fen, nuk e bën atë më të ditur dhe as më të mirë se ai teolog, se ai hoxh që nuk e ka atë oratori apo atë elokuencë e tjerë, por që ka studiuar për fen, që i di rregullat e halalit dhe të haramit, që e di peshën, kujdesin dhe rrezikshmërinë e të folurit në fe pa dituri dhe njohuri. Dhe dietarët, duhet dim se dietarët kanë thënë se është një mas e diturisë që e ka obligim të amësoj gjë musliman dhe muslimane.
është një masë diturisë fetare që askush nuk përjashtohet. Dhe neglizhimi I kësaj masë diturie nuk duhet të tolerohet dhe nuk mund të justifikohet askush që ka mundësi. Cila është kjo masë? U pyet Imam Ahmedi rahimullah në lidhje me këtë çështje. Pra cila është e masë diturisë, ajo pjesë e diturisë fetare? Që e ka obligim të mësojt çdo musliman dhe muslimane. Tha, ajo dituri që e ndimon atë, apo që e mëson atë se si të falë namazin, dhe të njohë detyrimet në fe. Dhe të njohë detyrimet në fe. Si që janë vajibet, ato që ka bërë Allah obligim për të, si në raportin e ti me Allahun, por edhe në raportin e ti me njerëzit, obligimet që ka ndaj njerëzve, të partjen, prindrit, të afërmit, dhe njerëzit e tjerë më pas. Apo agjërimin e Ramazanit, është një masë e diturisë, një masë e përmbledhje rregullave, njohjen e të cilave, e ka obligim çdo musliman dhe muslimane, nuk tolerohet neglizhenca në të. Çfarë kuptimi ka nuk tolerohet neglizhenca në të? Do të thotë se nëse bën gabim, Nëse bën gabim edhe pa qëllim, pra ashtu e di, kjo pa dituri nuk justifikohet. Kjo pa dituri nuk justifikohet. Dhe ne vëllezërimi musliman, Allahu na udhëzojë në këtë fe. Të mirësi dhe të begatit Allahu duhet ta marrim me seriozitet. Me seriozitet në kuptimin që ta mësojmë se si ta adhurojmë Zotin tonë. Pa diturin fetare, njëriu është në errësirë. Shkencëtari më I madh të jetë, filozofi më I madh të jetë, më I shquari të jetë në fushat e tjera, pa diturin fetare, nëse ai nuk njeh Zotin e tij, nuk njeh emrat e Zotit të tij, cilësitë e përkryera të Zotit të tij, qëllimin pse ekziston. Dhe qëllimi përse ekziston njeriu nuk mund ta mësoj vetëm nëpërmjet diturisë fetare. A ka dalë ndonjë kohë e madhe në matematikë, në shkencat të ndryshme, në biologji, në mjekësi, në inxhinieri, në filozofi, në letërsi etj. Që të na thotë në qëllimin e ekzistencës tonë, ashtu siç na tregoi Allahu, nuk mundet. Nuk mundet. Pra gjëja më kryesore, qëllimi pse ne ekzistojmë, që është adhurimi I Allahut, nuk mund ta mësosh vetëm se nëpërmjet shpalljes hyjnore. Pra shini sa rëndësishme është dituria fetare. Prandaj do të gjesh njerëz të cilëve nuk u ka ardhur shpallja, nuk janë të udhëzuar, mund të jenë njerëz që mbajnë titull shtencor, njerëz që I njeh bota, por nuk din përse ekzistojnë. Cili është qëllimi I ardhjes së tyre në këtë botë? Përse u krijuan? Cili është përfundimi pas vdekjes? Çfarë ka pas vdekjes? Cila është e lejuara dhe cila është e ndaluara nga Zoti? Cilët janë profetët e Zotit, librat e Zotit? Ndërkohë që një musliman, edhe pse nuk ka të grada shkencore, edhe pse nuk ka të njohuri që ai ka në atë fushë, apo në ato fusha, I një. Cili është me I dituri? Pa dyshim që I dyti muslimani. Sepse dituria që I ka, është dituri që është shpëton nga ndështimi Allahut në këtë botë dhe në botën e përtejme. Është dituri me të cilën ai hynë në xhenetin e Allahut, hynë në kënaqësinë dhe dashurinë e Allahut. Dhe është dituria më e madhe. Është dituria më e lartë. Pra në shprashini qëfar vlerë është ka muslimani. Edhe kur për pare ti ka një njëri një kokë në fushat, në shtencat e ndryshme jo fetare, por nuk I një, nuk I një Zotin e ti, nuk I një qëllimin e krijimit ti, nuk I një Kuranin, nuk lasë si emër, por si përbërje e tjerë, përmbajtje e tjerë, muslimani është më I diturit të kaj për pare ti. Edhe pse është I panjohur, është I njohur tek Allahu. Dhe kjo I mjafton atij.
Prandaj, tham dituria fetare është detyrë, është rëndësishme dhe ka vlerë të madhe. Dhe më kryesorja për tyre dhe më e madhe për tyre cila është padyshim tauhidi i Allahut. Njëshmëria e Allahut. Për tauhidin, njëshmërinë e tij, Allahu Azza wa Jall dërgoi profet, zbriti libra. Dhe fjala kryesore përmbledhëse e davës së të gjithë profetëve, pika kryesore ka qenë pikërisht tauhidi i Allahut. Dhe ajo që I ndan njerëzit në dy grupe dhe s'ka të tretë, është pikërisht tauhidi i Allahut. Dhe ajo që I fut njerëzit përgjithmonë në xhenet, është pikërisht tauhidi I Allahut. Dhe ajo që I mban njerëzit përgjithmonë në zjarrin e xhehenemit, është mundësia e tauhidit të Allahut. Pastaj njohja e kushteve të besimit, shtyllave të islamit, kushteve të besimit, Si gjenë hadithe, ajete kuranore, ndërto është fjallë Allah subhanët ala, lejë se lbira në të olu gjuhet më në kibet e në mëshërëki o në mëgrib, o lakin në lbira më në amën e billahi o ljomi l'akhiri o l'malaitit i o l'kitabi o në nëbijin. Mirësia nuk është kur ju e të theni fytyrën nga lindja dhe përëndimit të Allah, për mirësia është cilësia ati që besën Allahun, ditën e fundit, me lajtet, librin, librat e Allahut pra, dhe profetët apo shtyllat e islamit siç që është në haditin e Ibn Umrit ku profeti a.s. tha bunja e islam ala khamsu ndërtuaj islami mbi 5 shtylla dhe më pas I përmendi ato dëshmin, shahadetin, faljen e namazit dhënien e zekatit, agjërimin e Ramazanit dhe kryerjen e haxhit këto janë çështjet e cilat muslimani duhet I di dhe çdo musliman duhet ta di në atë mas që e mbron atë nga shirku. Pra ta njoh tauhidin minimalisht në atë mas që e mbron atë nga rënja në shirk. Ta njoh sunetin minimalisht në atë mas që e mbron atë nga rënja në bidate. Dhe të njoh rregullat e tjera fetare të fikut në atë mas sa ai di ta adhuroj sakt Zotin e tij. Prej namazit, agjërimit, ose nëse është për atyre që japin zekatin, prej zekatit, ose nëse I mundëson Allahu haxhin, prej atyre që kryejnë haxhin e tjerë. Dhe dietarët kanë shkruar libra ku përmendin gjunahat apo llojet e shirkut. Pra tregojnë të keqen. Cili është qëllimi me këtë gjë? A mos duan ata të mësojnë njerëzve që kjo është e keqja, prandaj veproje? Jo. Qëllimi është që njihet të keqen, shirkun, bidatin, gjunafin, me qëllim që ti mos e veprosh ata. Si që është nga librat e njohur, mëkatet e mëdha të Imam Dhehebiut që është përkthyer, prej vitesh në gjuhën shqipe. Ku Imam Dhehebiu rahimahullahu dhe dietar të tjerë, që kanë shkruar libra të tjerë, përmend gjunahat e mëdha duri shëqyruar me argumente në mënyrë që besimtari kur lexon ato argumente, kërcënimet, ndështimet, pasojat e rënda të gjunafeve, të trembet, të friqësohet. Pra shisi del dhe të largohet prej gjunafit dhe në këtë mënyrë del në pa vlera diturisë fetare. Del në pa vlera diturisë fetare. Pra një kur që dituria fetare përfshihet jo vetëm njohja e të mirës, por edhe njohja të keqes me qëllimin që të ruash dhe të mbrohesh prej saj. Siç përmendëm, librin e Imam Dhehebiut. Dhe në momentin kur muslimani nuk I njeh gjunahet e mëdha, apo kur ai nuk ka njohurinë e duhur për pasojat e rënda të gjunaheve, pasojat shkatëruese të tyre si në këtë botë dhe në ahiret, atëherë çfarë ndodh? I vepron ato, lirshëm. Lirshëm në kuptimin që I vepron në publik, në sytet e tjerëve. I ka harruar ai pasojat e rënda të gjunafeve. Frikën ndaj Allahut. Siç ndodh sot nëpërmjet rrjeteve sociale. Ku muslimani publikon, poston veten e tij duke bërë gjunaf. Duke dëgjuar muzikën apo në rastet e tjera, Allahu na rujt e tjerë.
veprimi dhe publikimi I gjunahut, çfarë tregon? Tregon mundjesën e diturisë fetare. Sepse po ta njohësh me të vërtetë dëmin e atij gjunahu, pasojat e atij gjunahu, do të frikësohesh. Dhe do të largohesh prej tij. Gjithashtu duhet dim se kërkimi I diturisë fetare vëllezër është edhe adhurim. Dhe është ndër adhurimet më të mëdha. Allahu I lavdërojnë Kur'an të diturit. Profeti alayhi salatu selam gjithashtu siç do të vi hadithi e Abu Derdas. Pra dhe është adhurim. Kur themi kërkimi I diturisë fetare, të mund ta bëjë çdo musliman. Për shembull mësimin e Kur'anit, memorizimin e Kur'anit, dituri fetare është. Mësimin përmendesh të haditheve, në një libër akide, në një libër fiku. Për shembull për çdo temë mëson nga një hadith, ose nga një çështje në fik, ose nga një çështje në akide, apo në tefsir, mëson tefsirin e disa sureve apo ajeteve. Pra dhe vazhdon të gjë, bën të gjë. Nëse bën të gjë, ti e në kërkimin e diturisë, ti e duke adhuruar Allahun me këtë vepër të mirë. Dhe muslimani është urdhëruar që ta adhuroj Zotin e ti deri në vdekje. U'bud rabbeka hatta yatika al-yaqin. Adhuroj Zotin tënd derisa të vi ty al-yaqin e vërteta dhe kuptimi me të është vdekja. Normalisht kërkimi I diturisë vëllezër nuk është një sezon dhe jo në sezonet e tjera, nuk është një javë dhe më pas e mbyll librin dhe së hap më e tjerë. Jo. Kërkimi I diturisë nga muslimani duhet të jetë në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë jetës së tij. Në mënyrë të vazhdueshme pra gjatë gjithë jetës së tij dhe që ta bësh të gjë kërkon durim. Sepse është punë e vazhdueshme. Për shembull, ne jemi në një ligjëratë. Jo të gjithë po kanë durimin të rinë. Mund të ketë, inshallah s'ka. Po po them, mund të ketë dikush që po mendon të ngrihet nga çastin ças, pa pas punë. Po thjesht sporri dot. Bëj durim. Bëj durim sepse je në një mirësi të madhe. Do ta kuptosh nga hadithet që do përmenden më pas. Dhe profeti alayhi salatu selam që mos vonohemi përmend një hadith shumë të bukur vlezën për vlerën e diturisë. Që dietarët thonë nëse nuk do të kishte argument tjetër që tregon vlerën e madhe të diturisë përveç këtij hadithi do të mjaftonte. Do të mjaftonte thonin. Dhe është hadithi e Abu Derdas radiyallahu ta'ala anhu sahabit nderuar të profetit alayhi salatu selam. Ku Profeti alayhi salatu wasalam ka thënë: "Men salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila al-janna." Ai I cili kërkon, ai I cili ecën në një rrugë për të marrë dituri, për të marrë dituri dhe tham që qëllimi me diturinë është dituria fetare, Allahu do t'ja lehtësoj atij rrugën për në xhenet. Wa innal malaika la tadau ajnihataha rida li talib al-ilm wa inna talib al-ilm yastaghfiru lahu man fi as-samai wal-ard hatta al-hitanu fi al-ma' wa fadl al-alimi 'ala al-'abidi ka fadl al-qamari 'ala sa'ir al-kawakib al-ulama hum warathatu al-anbiya wa inna al-anbiya lam yurithu dinaran wala dirhaman innama warathu al-'ilm فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Thot profeti alayhi salatu wasalam, ai I cili ecën në një rrugë, ndjer një rrugë, merr një rrugë për të marrë dituri, për të mësuar dituri. Dhe kur thimi rrugë nuk është thënë dhirësh në shtetin shtet. Por vjen në xhami, ka mësim, vjen në xhami për të mësuar. Çdo ditë për shembull ose në këto ditë të javës ti merr pjesë në këto mësime. Vjen nga xhamia, nga puna në xhami, rrugë në marrjen e diturisë është. Allahu do t'ja lehtësojë atij rrugën për në xhenet.
dhe me lajket i përulin krahët e tyre për kërkuesin e diturisë. Nga kënaqësia dhe dashuria që kanë për atë dhe veprën e tij. Dhe dallimi apo vlera e dietarit ndaj adhuruesit. Adhuruesit thjesht që nuk është dietar, por adhurues është si vlera hënës me yjet. Është si vlera hënës me yjet. Dhe dietarët janë dhe për të diturin, tha profeti alayhis salam, kërkon falje çfarë ka në qiell dhe në tokë, deri edhe peshku në det. Dhe dietarët janë trashëgimtarët e profetëve. Dhe profetët nuk lanë trashëgim, tha, as dinar dhe as dirhem, moneda, njëra floriri dhe tjetra argjendi, por lanë diturin. Ai që e mori atë, mori pjesë prej saj. Pra, në varësi të marrjes, ka marrë edhe pasurin, është i pasur. Mori shumë, diturin, është shumë i pasur. Mori më pak, është më pak. Në këtë hadith të mrekullueshëm, profeti alayhi salatu sallam thot, ai që ndjek një rrugë për të marrë dituri, Allah do t'ja lehtësoj atë rrugën për në xhenet. Fillimisht vëllezër, duhet dim se një person në Medinë, në kohën e sahabëve, dëgjoi që Ebu Derdaja dinte një hadith nga profeti alayhi salatu sallam. Ky personi vetë ishte në Medinë, ndërsa Abu Derdaja pas vdekjes së profetit alayhis salatu wassalam ishte shpërngulur në Sham, në zonën e Shamit. Dhe u nis ky personi nga Medinja për të takuar Abu Derdan për t'i marrë këtë hadith. Dhe nga Medinja në Sham është udhëtim i largët. Dhe të kujtojmë se udhëtimet në atë kohë bëheshin me kafsh. Dhe udhëtimi me kafsh është i lodhshëm. Të qëndrosh ulur mbi kafsh për orë të tëra, për ditë të tëra, në kushte nga më të ndryshmet, i ftohti, i nxehti, pluhuri i rrugës, errësira e natës, egërsirat që mund të kesh gjatë rrugës, hajdutët që mund të dalin dhe mund të kërcënojnë edhe me jetën tënde. Ndryshe nga sot, ku me mjetet komode, me ajër të kondicionuar, me mjetet të shpejta, arrin të përshtosh distanca të larta për pak orë. Por, nuk është kjo pendesa. Pendesa është zeli dhe dëshira. Shihni këtë person, bëri kilometra, me mira kilometra, për të marrë një hadith. Sa që kur arriti në Sham dhe takoj e Budërdani, tha, kam ardhur se kam dëgjuar, të takoj ty se kam dëgjuar që ti ke një hadith nga profeti alayhis salatu wassalam. A për të gjë të ardhur, i tha Ebu Derdaja, pra vetëm ty është njëti jëtë, vetëm ty, tha. Hadith. Një hadith. Pra shi qa peshë që ishte hadithit e zemrat e të parve. Fjale e profetit alayhis salatu wassalam. Qar vlere që ishte dituria. Qar sakrificë është bëshin ata për të marë një hadith. Një hadith që ne s'kemi durimin ta dëgjojmë në xhami, ta lexojmë në libër. Së kemi durim, e kalojmë, apo ta mësojmë, e jo më të imaginojmë vetën tonë si kur jemi si ata që të bëjmë udhëtime me deve, me kalë, grumar, apo kafshat e ndryshme që kanë qenë atë kohë. As me mjetet e mira që kemi sot nuk e bëjmë. Nuk e bëjmë. Sot diturisë nuk i shkohet, po duhet shkohet dituria të të njerëzit sot, të xhamatet tona sot. Nuk vinë, nuk e kanë interesin e diturisë. Po e zjatë pak ligjëratën, ose po u thellove pak të çështjet e fesë dhe ndjenë lodhje, ikin. Pra dhe ligjëratat, kur i duan sa më të thjeshta. Jo se nuk i kuptojnë, e kanë zgjuar si inventurin, por i lodhë për qëndrimi dhe i mungon durimi. Një pjesë. Një pjesë, jo të pakët të xhamateve tona. Dhe ja tregon e Abu Derdaja këtë hadith,
Ku dobia e parë që përmend profeti alayhis salam është se ai I cili merr dituri, Allahu ja lehtëson rrugën për në xhenet. Çfarë tregon kjo? Që dituria është shkak që ti të hysh në xhenet. Dhe në xhenet vëllezër nuk hyet me dëshirë. Thjesht se dëshiron edhe Allahu do të fusë. Jo, në xhenet hyet me punë. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Hyni në xhenet për shkak të asaj që vepruat, pra për veprat e mira që vepruat dhe dituria është nga veprat më të mira. E si mos jetë më e mira kur ti me të një Allahun, Zotin tënd, krijuesin tënd? E si mos jetë kur me anë të diturisë ti I friksohesh më shumë Allahut, e do më shumë Allahut, I përkushtohesh më shumë Allahut, profetin alayhi salatu wasalam e do më shumë, Kur'anin e ndjen më shumë. Halalin dhe haramin e një dhe I largohesh. Pra të bëhet më e lehtë rruga e xhenetit. Dhe kjo nuk është dobi e pakët, është dobi madhështore, të lehtësoj ty Allah rrugën për në xhenet. Prandaj çdo musliman t'ia vërë detyrë vetes, sipas mundësive, kërkimin e diturisë, nëpërmjet ligjëratave, ose dhe vetë, në mënyrën që thash më parë. Mbar një libër për shembull kitabët tauhid. Thotë, për çdo temë të këtij libri do I mësojnë në një hadith, në një argument, kur ajet apo hadith. Dhe do të shoh se pas një farë kohën, varësi të vazhdimësisë së tij, një muaj apo diçka më shumë, mësoj 10 argumenta për çështjen e më të ndryshmet. Pastaj merr në fik. Pastaj në hadithe që flasin për moralin, siç është libri I Riyadus Salihin, apo libri I Imam Buhariut që është përkthyer edhe shqip, libri I dytë më I saktë pas Kur'anit. Fjala e profetit alayhi salatu wassalam, shpallje nga Allahu ke dhe aty. Për çdo temë një argument, më sa. Një hadith. Do I krosë sa gale. Rëndësi ka që ti je duke mësu. Rëndësi ka që ti je në rrugën e kërkimit diturisë. Dhe për aq sa ti je në këtë rrugë, Allahu të lehtëson të rrugën për në xhenet. A nuk është një përfitim I madh? A nuk është një dobi e madhe? E madhe. Atëherë çfarë na pendron? Që ta përfitojmë të mirësi të Allahut. Dobia tjetër që përmend profeti alayhi salatu wassalam është se tha në hadithin e tij, vërtet me lajket I përulin krahët e tyre, tha, për nxënësin e dijes, pra për njeriu muslimanin që kërkon dituri. Dhe këtë përulje të krahëve të tyre bëjnë në shenjë dashurie që kanë për atë që mëson fenë e Allahut. Në shenjë nderimi, respekti. Pra në momentin kur ti si musliman njihesh me argumenta të tilla se si me lajket janë pranë teje, për aq kohë sa ti je duke mësuar fenë, I përulin krahët e tyre nga dashuria që kanë për ty, nga dashuria që kanë për veprën që po bën. Atëherë zemra besimtare duhet të fluturojë nga rrëzimi. Duhet ta besoj bindshëm se në momentin që ai po mëson fen, I ka me lajket pranë. Apo si thot profeti alayhi salatu wasallam, "Ma ijtama qaumun fi baytin min buyuti la yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fi ma bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafatuhum al-mala'ikatu wa dhakarahum Allah fi man 'inda." Sa herë që disa njerëz mblidhen në një shtëpi për shtëpive të Allahut, pra në xhami, dhe lexojnë dhe mësojnë atë librin e Allahut, përfshin edhe çështjet e tjera fetare. Vetëm se tek ata zbret qetësia, u zbret Allahu qetësi në zemra dhe në shpirtra, në mendjet e tyre. Dhe I mbulon mëshira. Allahu Akbar, mëshirën e Allahut, dobia e dytë. Dobia e tretë, dhe I rrethojnë me lajket. I rrethojnë me lajket. Dhe Allahu I kujton tek ata që janë pranë tij, tek melajtët më të lartë. I kujton të gjithë Allahu ata që po mësojnë fen. Emrat e tyre, ja përmend, në prezencë të melajtëve më të lartë. Pra kur dëgjon hadithe dhe lexon hadithe të tilla për vlerën e diturisë, atëherë fillo. Fillo mëso. Një ajet Kuranit çdo ditë. Një hadith çdo ditë ose një ditë një ajet
një ditë një hadith, po marrim masë minimale, dhe do të shohësh se pas një muaj, pas dy muajsh, pas tre muajsh, të marrë dituri, të marrë një huri, ose një libër, për dy muaj do lexosh këtë libër, pastaj do lexosh këtë libër, dhe në kryt vitit do shohësh një huri që t'i janë shtuar, imani të është rritur, dashuria për Allahun është bërë më e madhe, përkushtimi për fenë është bërë më i madh, por zemrat është zbutur më shumë, se dituria zbut zemrën. Dituria e zbut zemrën. Dhe dëmshuria jote për besimtarët është bërë akoma dhe më e madhe. Dhe profeti alayhis salatu wassalam thotë, do të hyjnë njerëz në xhenet, afidatuhum ka afidatut tayr. Zemrat e tyre janë si zemrat e zogjve. Në shkruptim, zemër e butë. Shpendi e ka zemrën të butë. Dhe cilësi e banorëve të xhenetit është butësia në zemër. Dhe nga gjërat që thamë që ta zbusin shumë mirë zemrën, është dituria. Për fenë e Allahut Azza wa Jalla. Dhe tregon në Ibn Rajab, ky dietar i madh i Islamit, tregon një histori në lidhje me hadithe që përmendëm se melajket i përulin krahët e tyre tek nxënësit e diturisë, tek ata që marrin dituri. Një person ateist vesh një ditë këpuc me gozhda, me thuma. Dhe ju afrua me xhliseve ku mësohej feja, duke thënë se e bëj këtë gjë që të shtel krahët e melajkeve. Pra bënte në formë tallje. Nuk e besonte këtë gjë që është realitet. Ateist. Allahu Azza wa Jalla ja tha këmbët. Dhe kjo i ndodh çdo kujt që përbus edhe tallet me fenë. Është e sigurt se edhe nëse ne nuk e shohim ndështimin e tij në këtë botë, është e sigurt që në botën e përtejme nuk ka shpëtim për të. Nuk ka shpëtim për të. Më pas përmend profeti alayhis salatu wassalam një tjetër dobi në hadithin e tij. Dhe kjo dobi është se profeti alayhis salatu wassalam tha vlera dietarit para dhuruesve është si vlera hënës me yjet. Yjet janë shumë të bukur. Keni parë ndonjëherë kur qielli është i pastër, sa shumë yje duken dhe zullojnë, a nuk është një bukurie e madhe, mrekulli. Mrekulli kur sheh qiellin e mbushur me yje kur është i pastër. Yjet janë të bukur? Janë. Ndriçojnë, por ty nuk ta ndriçojnë rrugën. Ty po në rësir të lenë. Drita atyre ty nuk të bënd dobi. Nuk të ndryqon rrugën. Kurse hëna e plot që ndryqon, jo vetëm që vezullon, dhe vezullon më shumë, dhe ndryqon më shumë se yjet, por të ndryqon dhe ty rrugën. Si është një natë pa hënë? Herët. Si është një natë me hënë? Ndryqon. She. Rrugën për e te, she ambientin për e te. Njëjtë edhe dietarët. I krahasoi Allahu dietar, profeti alayhis salam dietarët me hënën, ndërsa adhuruesit me yjet. Së pari për të treguar që të dy ka dobi, ka mirësi. Dhe se adhuruesit janë bukurinë në atë shoqëri islame, në atë xhamat, ata që spikasin si adhurues, e zbukurojnë xhamatin. Por nuk janë udhëzues për të tjerët. Ndërsa dietari, edhe pse mund të duket ose edhe pse nuk bën atë mas adhurimi që bën ai për agjërimeve nafile, për namazve nafile dhe dhikrit e tjerë e tjerë, por ka dituri, u mëson njerëzve dituri, vepron me të dituri, e krahasoj me hënën. Jap një shembull dietarit për ta bërë më të qartë hadithin. Thonë, shembulli dietarit është si shembulli i atyre njerëzve të cilët kanë ndjelur natën në shkretë të tjerë. Dhe nuk shohin asgjë, nuk ka hënë. Por ka vetëm një njeri i cili mban një pishtar në dorë. Dhe me të pishtar i ndrëqon veni për e ti, ku shohin në rrugën, gropat, ferat, apo dhe insektet helmuese që mos i shtjelin. Dhe të gjithë ecin pas ti. Sepse është rrugë e sigurt. Që është dhe dietari? Dituria ti që tjep. Dobia ti në shoqërinë islame. Të ndrëqon.
Dhe pse profeti alayhi salatu sallam e krahasoi dietarin me hënën dhe jo me diellin, që ndriçon më shumë, vëzullon më shumë. Ka dobi, ka mençuri këto. E përmend Ibn Qayyim rahimahullahu te gjë në një nga librat e tij. Thotë së pari sepse dielli ka ndriçim, por ka dhe nxehtësi të djeg. Apo jo? Kurse hëna ka ndriçim dhe nuk të djeg. Çu është dituria fetare? Ka vetëm dobi në të. Një, e dyta, hëna e ka dritën e saj apo reflekton dritën e diellit? Reflekton dritën e diellit. Nuk është vetë planet i zjarrtë. Njëjtë edhe dietari. Atë dituri që ka, nuk e ka nga vetja e tij, por e ka nga shpallja e Allahut. Pra e ka marrë nga shpallja e Allahut, siç merr hëna dritën nga dielli dhe i ndriçon të tjerëve. Pra shihni mençurinë e profetit alayhis salatu wassalam në shembull që sjell. Në shembull që sjell. Dhe përderisa profeti alayhis salam bëri këtë dallim ndërmjet dietarit të diturit dhe adhuruesit, pra krahasoi, nuk e krahasoi me një musliman thjesht, por me musliman adhurues. Atëherë kjo tregon për parsinë që duhet të jepet dietarit, që ai duhet ata duhet ta mësojnë fen. Nga ata kanë të drejtën të predikojnë për fen, të trajtojnë çështjet fetare. Dhe jo të tjerët, siç përmendëm më parë. Dobi tjetër e katërt që e përmban hadithin, thotë profeti alayhis salatu wassalam se për njeriu në ditur, për nxënësin e dijes, pra për atë që kërkon diturinë, edhe pse nuk është bërë dietar akoma, kërkon falje çfarë ka në qiell dhe në tokë deri në edhe peshkun në det. Kuptimi me peshkun në det, thonë dietarët, çdo gjallësi në tokë. Jo në mënyrë të veçantë peshku. Por çdo gjallësi, kuptimi është çdo gjallësi. Pra shihni vëllezër, një ushtri e madhe krijesash kërkon falje për atë që kërkon diturinë. A nuk është një mirësi e madhe, dobi, përfitim i madh, madhështor? Pra ti e dure qëndruar, ulur aty në shtëpi, në xhami, dure mësuar, ndërkohë një ushtri e madhe krijesash, Allahu e di numrin e tyre sa janë, kërkojnë falje Allahut për ty. I kërkojnë falje Allahut azza wa jalla për të. Kjo nga vlera e madhe që ka dituria fetare. Dhe apo si sot Allahu Azza wa Jall alladhina yahmiluna al-arsh wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Thot Allahu Azza wa Jall, ata me lajte që mbajnë arshin, fronin e Allahut, dhe të tjerë për rreth arshit, e madhërojnë dhe e lavdërojnë Zotin e tyre, e besojnë atë, dhe kërkojnë falje për ata që besuan, për besimtarët. Në këtë ajet kuranor, tregohet se këto melajke kërkojnë falje për gjithë besimtarët, i ditur dhe i paditur qoftë, i devotshëm apo gjunafqar qoftë. Kurse hadithi i profetit alayhi salatu wasalam na tregon nëse i këto melajke, por edhe gjitha krijesat e tjera, kërkojnë falje për ata që kërkojnë diturinë. Pra akoma dhe më shumë. Melajket plus krijesat e tjera. Për kë? Për ata që mëson fenë e Allahut, për ata që kërkon diturinë në fenë e Allahut azza wa jalla. Dobi tjetër, thot profeti alayhi salatu wasalam se dietarët janë trashëgimtarë të profetëve. Dietarët, tha. Nuk tha muslimanët. Por veçohej një pjesë nga muslimanët. Janë trashëgimtarë të profetëve. Trashëgimtarët e çfarë pasurie? E sqaroi profeti alayhis salam, tha. Dhe profetët nuk lanë trashëgimni as arin dhe as argjendin. Nuk lanë gjëra materiale trashëgimni. Por lanë diturinë. Dhe me të vërtetë që është pasuria më e madhe. Është pasuria që edhe pse është pasuria më e vyer, më e çmuar, nuk ta vjedh dot njëri. Ta vjedh dot njëri diturinë, nuk ta vjedh dot njëri. Nuk është si pasuritë e tjera materiale.
Vjen diturisë ta merë edhe ja. Diturinë nuk ta vjedh dot njëri. Dhe kjo është ajo pasuri që lan profetët. Një herë Abu Huraira radhiyallahu ta'ala në hyri në tregun e Medinës dhe I thirri njerëzve me zot lart. O njerëz, çfarë bëni këtu? Jeni duke u marrë me çështjet e dynjas, me çiblerin tuaj dhe pasuria profetit alayhi salam po ndahet, trashëgimia ti po ndahet. Njerëzi pyetën, ku po ndahet Abu Huraira? Në xhami tha. Shku njerëzin xhamin se menduan diçka materiale. Flori, argjend e tjerë. Shkruan, lan tezrat e tyre të çiblerit edhe shkruan në xhami. Dhe pas pak u kthyen përsëri bosh. I pyeti Abu Huraira, shkruat, shkruam Abu Huraira, Abu Huraira. Gjithë gjë nuk pam gjë që po ndahej. Po aty ishte njerëz në xhami, kishte, po çfarë po bënin? Dirush falit të tjerë mësonin Kur'anin, të tjerë mësonin fen, po kjo është trashëgimia e profetit alayhis salam. Kjo është pasuria që la profeti alayhi salatu wassalam. Prandaj, thot profeti alayhi salam në fund të hadithit të tij, se ai I cili e merr të pasuri ka marr pjesë prej saj. Merr shumë do marrë shumë. Pra merr shumë dituri, të marrë shumë nga trashëgimia që la profeti alayhi salatu wassalam. Morë diçka më pak në varësi të saj. Dhe kjo pjesë e fundit e hadithit duhet të nxisë të besimtarit zellin, dëshirën dhe lakmin e mirë për të marrë sa më shumë pasuri nga pasuria që la profeti alayhi salatu wassalam. Gjithashtu vëllezër, ne flasim për vlerën e diturisë, për rëndësinë e saj, por duhet dim se rëndësia e diturisë nuk është thjesht vetëm në çështjet e shpërblimit, por edhe në ndikimin e saj. Shumë probleme familjare, shumë probleme ndërmjet besimtarëve me njëri tjetrin e tjerë ndodhin jo nga dëshira e keqe, nga njeti I keqe që kanë ata me njëri tjetrin, por nga mundesa e diturisë, nga mundesa e njohjes së gjykimit fetar apo zgjidhjes së problemit sipas fesë për këtë apo për atë çështje. Shtatrohen familje, shtatrohen raporte prindër fëmijë e tjerë, shokë që zemërohen dhe armisohen midis tyre, ortak në punët e tyre, kolegë e tjerë, besimtar me njëri tjetrin. Vetëm se u mungon dhe nuk pyesin për rregullin fetar në lidhje me atë çështje. Pra nuk e kanë dëshirën që të zihen, nuk e kanë dëshirën e keqe dhe njëtin e keq për njëri tjetrin. Por mundesa e njohurive fetare I çon në këtë pikë. Dhe akoma më keq, mundesa e njohurive fetare është shkak që të biesh në gabime të rënda. Të biesh në bidate. Në devijime, siç është sufizmi. Njohim vëllezër që nda të udhëzuar në rrugë të drejtë, por neglizhent në mësimin e fesë, e lan pas dore mësimin e asaj mase diturie që është detyrim për çdo besimtar dhe përfunduan në bidate të këqija të sufizmit. Dhe u shëndruan nga njerëz me mend në njerëz pa mend, se ky është përfundimi I tarikatit, të menhexhit, sufizmit. Allahu na rujt. Elusim Allahun Azza wa Jall, na japi neve sinqeritet në kërkimin e diturisë, na japi zell në mësimin e saj, na regjistroi tek ai për atyre që e kërkojnë diturinë dhe të na marrë shpirtin duke qenë në të vepër të mirë. O subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.